Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Arjon Velia, i priti përvajtuesin e rajonit të Puljas, Alessandro Deli Noçi, me të cilin bisedoi për çështjet e zhvillimit ekonomik. Në kuadër të Tirana, kryeqyteti Europian i Rinisë 2022, ata firmosën një marrëveshje që mbështet nismat kreative të të rinjve. Besoj fort që lidhjet tona me Italinë sot janë të paandalshme. Teksa flasim për situatën në Ukrainë dhe në Rusi, arrim të kuptojmë se sa e rëndësishme është të kesh fëmijë të mirë. Jemi pritur në Itali, jemi ndihmuar në Itali, kemi pasur histori suksesi në Itali dhe sot edhe të mirat materiale që vijnë nga Bashkimi Evropian, siç janë fondet IPA ose fondet ndërrajonale, me të cilat rajoni Puljas po investon në Shqipëri gjatë këtij viti të rinisë, është shembull një fëmijësie të mirë. Përvajtuesi i rajonit të Puljas u shpreh se Tirana është vlerësuar shumë gjatë këtyre viteve, sidomos në planin e angazhimeve rajonale për të rinjt. Kemi vendosur ta mbështesim me gjithë përgjegjësinë tonë programin Interreg Itali-Shqipëri-Malezi në kuadër të procesit të integrimit të vendeve si Shqipëria dhe Malezi në Europë, për të mbështetur Tiranën në këtë vlerësim të madh që ka pasur në Europë si kryeqyteti evropian i të rinjve. Vlerësim që ka patur gjatë këtyre viteve në planin e angazhimeve rajonale për të rinjt na ka dhënë mundësinë për të krijuar kushtet për shkëmbim kulturor, për të mbështetur krijimtarinë tek të rinjt në industrinë kreative dhe kulturore. Nëpërmjet programit Tirana, kryeqyteti evropian i rinisë synohet shndërrimi i qytetit në një vend takim ndërkombëtar.